Sipas ekspertëve, loja është puna e fëmijëve të vegjël dhe lodrat janë mjetet e tyre. Lodrat edukative janë thelbësore për zhvillimin e një fëmije, duke përfshirë vlerat njohse, fizike dhe emocionale. Fëmijët që luajnë me lodra edukative kanë nivele krijuese më të larta, aftësi për zgjidhjen e problemeve dhe aftësi sociale. Lodrat gjithashtu luajnë një rol kyç në rritjen e fëmijëve, me vetbesim, krijues dhe të lumtur. Loja aktive i dekurajon fëmijët nga përdorimi i tepruar i argëtimit pasiv si televizioni, lojrat kompjuterike apo nga telefoni. Gjithashtu, inkurajon dhe sjelljen pozitive të prindërve që ndajnë kohën dhe luajnë me fëmijët e tyre. Një nga faktorët më të mëdhej që prindrit marrin parasysh kur zgjedhin lodrat për fëmijët e tyre, është kostoja. Lodrat prej druri janë përgjithsisht më të shtrenjta se lodrat e tjera, por ato janë gjithashtu më të qëndrueshme dhe miqësore me mjedisin. Kur merrni parasysh përfitimet afatgjata të lodrave prej druri, kostoja shtesë mund t'ia vlejë me lodra të tilla. Por, një nga shqetësimet më të mëdha që kanë prindrit kur zgjedhin lodrat është siguria për shëndetin e fëmijëve të tyre. Në këtë drejtim, lodrat prej druri shpesh konsiderohen më të sigurta se lodrat plastike. Lodrat plastike shpesh bëhen me kimikate toksike dhe mund të jenë të dëmshme për fëmijët e vegjël që i fusin ato në gojë, duke i kafshuar edhe duke kruajtur dhëmbët. Së dyti, lodrat plastike nuk janë aq të qëndrueshme sa lodrat prej druri dhe kanë më shumë gjasa të thyen ose të plasariten. Së fundi, lodrat plastike nuk janë të biodegradueshme dhe kontribuojnë në problemin në rritje të mbetjeve plastike në mjedis. Lodrat prej druri janë më të qëndrueshme dhe më jetë gjatë, që do thotë se mund të kalojnë brez pas brezi. Së dyti, lodrat prej druri janë ekomisore dhe të biodegradueshme, duke i bërë ato një mundësi më të qëndrueshme për mjedisin. Ato gjithashtu mund të pikturohen dhe zbukurohen me bojra natyrale, duke u dhënë fëmijëve mundësinë të shprehin krimtarinë dhe imagjinatën e tyre. Lodrat prej druri janë shpesh më të thjeshta dhe mund t'i ndihmojnë fëmijët të përqendrohen më mirë në lojë. Ato quhen lojra të hapura. Për 3 vjeçarët, lojrat enigmatike me 6 deri në 10 element janë zgjidhja ideale. Në këtë fazë, fëmijët janë ende duke i rritur aftësitë e tyre të shkëlqyera motorike, kështu që është thelbësore të zgjidhni enigmat që janë të lehta për t'u trajtuar. Këto enigma ndihmojnë në koordinimin e syve dhe dorës dhe inkurajojnë eksplorimin e mjedisit. Prodhimi i lodrave prej druri të ricikluar nga njëra anë redukton sasinë e pemëve që priten për lodra, ul sasinë e mbetjeve në fushat e grumbullimit dhe nga ana tjetër realizojnë lodra më ekologjike dhe më të dashura për shëndetin dhe sjelljen e fëmijës ndaj natyrës dhe burimeve natyrore.